Krimea voton sot nëse do të bashkohet Rusis ose do të qëndroj në Ukrajin. Një referendum që është dënuar nga Kjevi dhe përëndimi dhe është për nga Moska. Trupat ruse de facto kontrollojnë pjesë e madhe të rajonit Krimes dhe pritet që votuesit të jenë pro largimit nga Ukraina. Të njohë si tartarët nga Krimea pritet të bojkotojnë votimet duke vendosur një alans me Kjevin. Merët Rusia blokoj një rëzëllut në organizatën e kombeve të bashkura e cila kritikon të votimin. Dokumenti shtetëve dhe bashkurat e Amerikës ishte në nga 13 antarët e kshilit e sigurimit. Kina si një latë e Rusis, mbi këtë qështje nuk mori pjesë në votim. Shtetet e bashkurat e Amerikës dhe bashkimin Europian kanë dekleruar se do vendosin sankcione më tash pra kundë Rusis nëse do vazhdojt me mbajtjen e referendumit. Vend votimet në Krimej janë hapur në orën 8, do të mbyllën 12 orë më pas. Një tjetër pyetje e cila shtrojt në këtë referendum është nëse kjo krajin do të kthejt në statusin si pas kushtetutës e vitit 1992 e cila do të jep të rajonit një autonomi më të madhe. Rusët të, të tnik, kanë një shumit së më të madhe në këtë rajon me rrethë 58.5% dhe shumë për i tyre pritë të votojnë pro bashkimit me Rusinë. Autoritetet në Kiev të mbështetur nga bashkimi Europian dhe shtetet e bashkurat e Amerikës e kanë vërshuar votimin si të palishëm. Ata kanë dekteruar se një votimi lirë është i pa mundur në në presionin e arnëve, edhe Parlamenti Ukrajinës ka votuar për shpërndarin e Asambles Rajonale në Krime. Ndërko që Ministri Jashtë Mru Sergi Lavrov dekteroj të premte se Moska do të respektoj vendimin e popullit të krimes, duke folur pas maratonës e bisedimeve në Londër me sekretarin Amerikan të shtetit John Kerry, Lavrov shtoj se palet nuk ishë një vizion të përbashkët se si të mund të zgjidin krizen. Lavrov dekteroj se Rusia nuk ishte në plan të pushton të juglindje në Ukrajinës, me gjithë përqëndrimin e lartë të forcave ushtarake në kufime e fqinjin. Shtetet e bashkuarat e Amerikës dhe bashkimin e Europian kanë prelemëruar se votimin e Krime është në kundushtime i ligjet ndërkomtare dhe kushtetutën e Ukrajines. Rajoni Krime si shte pjesë e rusis dhe i në vitin 1954 edhe flota rusë e detit e zip është e vendosur në Krime, ndërkoj që Moska kanë nëshkruar një marveshje duke premtuar se do të, të respektojë sovranitetin territorial të Ukrajines.